Në stërvitjen ushtarake, Defender Europe 21 do të angazhohen të gjitha forcat dhe strukturat e forcave të armatosura. Batalioni i dytë i këmbësorisë do të mbaj peshën kryesore në Biz, ndërkohë që rol do të kenë edhe forcat komando dhe ato speciale. Policia ushtarake dhe batalioni i tretë i këmbësorisë do të bashkëpunojnë me kolegët e tyre amerikan në bazën ajrore të Kuçovës. Helikopterët e forcës ajrore dhe anijet e forcës detare do të kenë rol mbështetës për mbarvajtjen e stërvitjes.